Urbani. Ja vetëm një sekond se këto dakord ja. Minuta më parë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kur e komisioneri Ilirian Celibashi në fakt zgjodhi të mos komentoi se kujt i përket e drejta për të regjistruar kandidatët e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 14 majit, por pranoi se përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike janë zoti Maresh Logu dhe Indrit Sepa, të cilët po themi përfaqësojnë palën tjetër në Partinë Demokratike. A e ka menduar Partia Demokratike mënyrën se si do të regjistrohet në zgjedhjet e 14 majit? Dhe kam edhe një pyetje të dytë. Po. Të bëj pyetjen apo? Ju në fakt folët për disa shpenzime të bëra nga kryeministri Rama lidhur me pra marrjen e parave të shqiptarëve dhe shpenzimet për luksin e tij. Por zoti Berisha, prej datës kur ju keni marrë drejtimin e Partisë Demokratike, por edhe më herët kur keni nisur turin e foltoreve, ju keni zhvilluar, po themi, takime edhe në hotele të cilat kushtojnë edhe disa qindra euro ora për takimet e tjerë e tjerë. Me çfarë parash po e mbulon Partia Demokratike gjithë aktivitetet që zhvillohen në kushtet kur financat e partisë i ka pala tjetër? Faleminderit. E drejtë. Partia Demokratike në të gjitha takimet e saj, përveç 3-4 disa takime që është zhvilluar në hotele dhe një në një qytet, që të gjitha i ka patur gratis. Gratis. Dhe kjo solli një sherr të madh midis Edi Rams dhe bashkjakëve, madje pati ndërhyrje të paskrupulta edhe nga guvernatorja se si kjo mund të ndodhë. Po ja që ndodhë. Bashkit ka një salë, ja ofrojnë forcave politike për aktivitete. Dhe kjo është e vërtetë e gjitha atyre shpenzimeve. Lidhur me pyetjen e parë. Partia Demokratike gjatë këti viti, gjysmës dytë të vitit kaluar dhe gjysmës parë të këti viti, ka votuar më shumë se kur në historinë e saj dhe më shumë se çdo forcë politike, nofta gjitha forcat marra së bashku. Ka bërë këte si pas procedurave të kushtetutës saj ligjore dhe ka kompletuar një proces ligjor me votën e lirë të antarve, të cilin proces kërkon të aminoj, kërkon të shkelmoj në mënyrë antiligjore, antikushtetuese, antidemokratike, strikt armiqësore Edi Rama. Përveç këtyre procedurave, ka një vendim gjykate në të cilën gjykatësi ka vendosur mbi këtë realitet për kuvendin, për logon, për vendimet e Partisë Demokratike. Pra, nuk ka këtu gjithçka është e ligjshme, e paligjshme, antikushtetuese, antidemokratike, thellësisht armiqësore, është përpjekje Edi Rams për t'i konfiskuar flamurin Partisë Demokratike, flamurin e pluralizmit politik. Në këtë rast, ju garantoj se Partia Demokratike rezervon çdo të drejtë t'i përgjigjet atij në mënyrat më të merituara. Kaq, t'i përgjigjet atij në mënyrat më të merituara. Nuk kemi problem as me njëri tjetër, kemi problem vetëm me Edi Ramën, me as njëri tjetër. Nuk kemi problem, fare. Edi Rama kërkon në një akt prej Burracaku, në një akt të ult, në një akt që se bën dot përveç se ai me atë mendësi të etërve të tij xhelat të konfiskoj flamurin e forcë që solli pluralizmin në Shqipëri.
Ky është problem që e kemi me Edi Ramën. Nuk kemi me njëri tjetër.